E si vazhdim po rodën ekonomike amerikane në Kosovë, që ka shprehur shqetësimin e saj në lidhje me iniciativat e fundit të ndërmarra nga qeveria, për të cilat, siç tha, nuk janë të koordinuara me aliatët dhe partnerët strategjik, përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet Anëtare të Bashkimit Evropian. Veprimet e tilla, sipas këtij institucioni, kanë ngritur shqetësime tek shtetet që e kanë mbështetur me vendosmëri Kosovën përgjatë gjithë rrugëtimit të saj drejt shpalljes së pavarësisë dhe në procesin e vazhdueshëm të shtetëndërtimit. Ajo thotë se suksesi i Kosovës në skenën ndërkombëtare ka qenë gjithmonë i lidhur ngushtë me marrëdhëniet e forta që ka kultivuar me aliatët e saj. Sipas Odës Ekonomike Amerikane, ajo në fakt i ka bërë thirrje ekzekutivit që të angazhohet në dialog të hapur dhe të sinqert me partnerët e saj ndërkombëtar me qëllim të ruajtjes marrëdhënieve të forta të krijuara ndër vite. E kryeministri i Serbisë, Milo